Rreth 20 mijë vete janë detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre në periferitë e Kölnit pasi autoritetet zbuluan një bombë të luftës së dytë botërore. Shkollat, kopshtet dhe azilet e të moshuarve gjithashtu u boshatisën në ato që drejtuesit e zjarfikseve e quajtën evakuimin më i madh në qytet që prej luftës. Sipas autoriteteve, bomba e gjendur gjatë gërmimeve për ndërtimin e tubacioneve të nëndeshme peshonte rreth 1000 kg. Deri 60% ishte lënë shpërthyese, ndërsa një shpërtim i mundshëm do të arrinte të shkaktonte dëme në një rreze prej 1000 metrash. Gjatë pasdites bomba u çaktivizua fatmirësisht pa pasojë, edhe pse porti i qytetit në lumirin dhe hapësira ajrore ishin mbyllur. Kölni ka qenë një prej qyteteve gjermane më të sulmuar nga ajri nga forcat aleate gjatë luftës së dytë botërore. Çdo vit në Gjermani gjenden qindra tonë lëndë shpërthyese që çaktivizohen lehtas, edhe pse në vitin 2010 3 oficerë humbën jetën gjatë një procesi të ngjashëm.